Ne do aqojmë në mandatet e tretë nivelin e humive teknike në atë 10% e gjithë pranuar botërisht si një normalitet në sistemin e shpërndarjes së energjisë elektrike. E pa mendushme, vetëm 7 vite më parë, kur nisi një nga reformat më të rëndësishme shtetëbërëse në vendin tonë. Po arktimet. Arktimet ishin po ashtu një grope madhe. Sot, ne kemi dy fishin e arktimeve, sepse sot ne kemi të përfshirë të gjithë qytetarët në një proces transformimi që nuk do të kishte ndodhur dhe nuk mund të ndodhë në vijim pa ata, pa qytetarët. Pa qytetarët që u bën bashkë me ne për ta çuar Shqipërinë në një nivel tjetër, duke e ndarë mendjen të gjithë bashku se nuk mundet dot të vazhdonim të jetonim duke ja hedhur njëri tjetrit dhe faktikisht duke i hapur vetes një grop të madhe ku rrezikonim të shkojmë në një kolaps total energjetik me 1.2 miliard borxhe të trashëguara nga vjedhjet dhe nga mospagesat. Kemi bërë investime në sektorin e energjisë që nuk janë bërë kur dhe njëherë. Investime të cilat mosaroni janë bërë në një realitet ku 80% e rrjetit shpërndarjes e gjetëm në moshën mbi 40 vjeç. Ku në rrjetin shpërndarjes kemi gjetur deri edhe relike që ishin akoma në punë, vitit 1936.